Dhe dua të them që kemi thyer një rekord, duke fituar 65%. Bërzhitëm. Bërzhitëm. Një njësi rurale e Tiranës, një njësi që në shumicën e këtyre 30 viteve të tranzicionit ka qenë njësi e djathtë. Kemi fituar në fundit, 55%, kemi thelluar rezultatin dhe jam sot plot me krenari edhe me mirënjohje për gjithë kolegët që kanë punuar në mënyrë fantastike. E vlerësoj jashtë mase, në kushte jashtëzakonisht sfiduese, edhe prej pandemisë, edhe prej tërmetit, një nga zonat më të dëmtuara, duke qenë se është një zonë malore e Tiranës, po meritën më të madhe ka ai që ka drejtuar gjithë punën në Tiranën rurale, miku im edhe deputeti ynë i ardhshëm, Xhemal Qefalia, cilin duhet ta ftoj këtu. Shumë falënderit gjithë. Dua të falenderoj shtabin elektoral, dua të falenderoj forumin rinor të përzhitës, forumin e gruas. Dua t'ju them sot që ne do vazhdojmë sërish punën e nisur, do vazhdojmë sërish shtëpit që ende nuk kanë përfunduar. Do vazhdojmë sërish gjithçka për ta ndryshuar përzhitën, ndaj që një fitore spektakulare. Ju falenderit shumë përzhita. Jo vetëm përzhita, por do pasohet edhe nga njësi tjera. Falenderit shumë skuadra, falenderit shumë. Ajo që duat garantoj të gjithë qytetarët, edhe pse ne kemi një fitore të jashtëzakonshme, 65% në Bërzhit, është që do vazhdojmë të shërbejmë të gjithëve njësoj. Kur kemi ndërtuar shtëpinë në Bërzhit, nuk kemi pyetur janë të majtë apo janë djathtë, i kemi ndihmuar të gjithë njësoj. Kur kemi pasur problematika siç ka qenë pandemia, për çuar ushqimet tek ata që kanë qenë të moshuar dhe të vetmuar, nuk i kemi pyetur për tesërën e partisë, u kemi shërbyer të gjithëve njësoj. Pra i kemi dhënë provat që kur mbaron beteja, kur mbaron fushata, kur mbaron numrimi, i rikthemi punës pa asnjë dallim për të shërbyer të gjithë njerëzve me respekt. Me respekt. Me zi pres që me deputetin e rikonfirmuar Xhemal Qefalin, ne t'i kthejmë Bërzhitës, është një zonë fantastike në Tiranë, aty është shpella Plumasit, ku ne kemi kthyer në një atraksion turistik. Iba është gjithashtu një nga vendet më të frekuentuara në fundjavë. Kemi bërë disa shkolla në disa nga vendet më periferike, ndërkohë, siç e tha Xhemali, duhet të shojmë deri në fund rindërtimin e plot, dhe tani që ka hapur koha, edhe mbas shirave, mbas shirave të motit, edhe mbas shtrëngatave të politikës, kemi mundësi që të rikthehemi që sot në teren për të vazhduar punën aty ku e lam. Ndërkohë, dua që të bëj një apel tjetër, e përsërita edhe më parë, të gjithë janë të lodhur. Të gjithë kanë qenë fusha, të gjithë kanë qenë në numrim, po dua t'ju kujtoj që disa prej numruzve, konkretisht numruzi tan, janë ende duke pritur që të kthehen kolegët e tyre. Unë e kuptoj, partitë ndryshme kanë tradita ndryshme, disa fokusohen më shumë ke gjumi, disa më shumë ke puna, po nuk mund të kërkosh pushim pas vetëm 3 orëve numrim. Kështu që ju lutem me dorë në zemër, me shumë respekt, si një mik, si një shok, si një koleg, numruzve të Partisë Demokratike, ju lutem, zgjoni dhe